Kjo e shtun, i ka gjetur qytetarët pranë qendrës së vaksinimit, aty ku bëhet edhe procesi po ecë me ritme të kënaqshme dhe pa hezitim nga ana e qytetarëve, duke u vaksinuar me AstraZeneca dhe Sinovac. 7571 vaksinime janë kryer në total që nga nisja e këtij procesi dhe këtë na i bën me dije specialisti i shëndetit mjedisor Neri Dion Gjini. Procesi vaksinimit po vjen normalisht. Fashat që përfitojnë atë janë plus 60, plus 70, plus 80, policia, hoteleria dhe arsimi. Për momentin kemi dy vaksina, vaksinën AstraZeneca dhe vaksinën Sinovac. Këtë të fundit e përfitojnë personat me probleme, do me thënë me insulte dhe me probleme në të gjakut, si pas rekomandimit nga miku i familjes. Jemi në përgatitje të listave emërore për fasanerit e qytetit për vaksinim në personave të tyre. Nesër nuk do të ketë vaksinime, por do të vazhdoj procesin në ditën e vijim. Si total i kryer deri tani, kemi 7571 vaksinime të kryera. Ndërkohë, ajo që na bëhet me dije nga krye vaksinatorja Durata Hoxha, është se në të gjithë rrethin e Pugradecit, ditën e sotme janë kryer rreth 200 vaksinime.